Komuna e Ferizajt së bashku dhe me tri komuna tjera të Kosovës që nga sot i nështrohet kufizimi televizis nga ora 21 deri në ora 5 të mëngjesit. Kjo me një vendim të qeverisë së Kosovës edhe për shkak të numrit të madh të prekurve me COVID në komunën e Ferizajt. Lidhur me këtë gjendje, sot kreu i Ferizajt Agim Aliu kam mbledhur shtabin e emergjent për të analizuar situatën që po mbretëron në komunë. Pas këtij takimi, kryetari Aliu ka thënë se bëhet fjalë për një situatë serioze e ardhur si rezultat i masave lehtësuese, por edhe mosbatimit të masave mbrojtëse nga qytetarët. Madje ka shtuar se masat lehtësuese i kanë dhënë një shans ekonomisë e më së shumti gastronomisë, por që kjo e fundit nuk i ka zbatuar këto masa. Sipas tij, komuna e Ferizajt asnjëherë nuk e ka shuar aktivitetin e shtabit emergjent, teksa ka thënë se komuna ka kapacitete të limituara shëndetësore. Situata gjithsesis është serioze dhe ne gjatë gjithë kohës kemi folur për seriozitetin e situatës që kemi me COVID dhe sigurisht se kjo tashmë kemi thënë që ka ardhur si rezultat i masave lehtësuese, por ajo që ne vazhdueshëm kemi thënë është se të jepet shans edhe zhvillimit të jetës normale, po gjithmonë duke respektuar masat anti-COVID. Fatkeqësisht nuk janë respektuar shumë për masave anti-COVID dhe kjo ka sjellur të një rrezikshmëri, jo vetëm tash shëndetit publik, po madje edhe vetë atij shansi për të kthyer jetën në normalitet dhe për t'i dhënë një mundësi më shumë komunitetit të biznesit e mjë të veçantë dhe vetë gastronomisë. Madje ne kemi pasur një takim sqaruës, informuës dhe kërkuës me gastronomin ferizajase që ata t'japin shansë vetës, sepse ishin pritjet se do të vinte diaspora dhe diaspora do të vinte në kushte më të mira në kuptimin e mos përhapjes si COVID-19. Edhe ja që tash në momentin kur ne po flasim nuk mund ta themi këtë, sepse kemi rrezikuar dhe tashmë ju jeni duke parë vendimet që është duke marrë, respektivisht janë duke marrë shtetet e ndryshme perëndimore për karantinë që domosdoshmërisht do i detyrojë diasporën tonë të mos vijë në Kosovë, sepse sigurisht askush nuk e do izolimin. Çështja tjetër që ka të bëjë me shtabat, unë nuk di pse kanë kërkuar të formohen shtabat. Shtabat kanë funksionuar, ne vazhdueshëm kemi funksionuar dhe tash sapo e përfunduam mbledhjen e shtabit, pavarësisht faktit që kemi një numër të konsiderueshëm të drejtorëve dhe të kabinetit të COVID pozitiv, ajo nuk ka qenë pengesë as në punët tjera që kanë të bëjnë me projektet dhe zhvillimin e përgjithshëm të aktiviteteve të komunës, por nuk është pengesë as për mbrojtjen e mbledhjes së shtabit dhe ne diskutuam për gjitha masat, veprimet që duhet ndërmarrë si shtab emergjent, jo vetëm ato që janë detyrim nga vendimet e Qeverisë Republikës Kosovës, por edhe çështjet e tjera dhe tashmë disa prej veprimeve operative do të shihen gjatë kësaj jave në mënyrë që përballja jonë me pacientët e moshshëm, me qytetarët e komunës së Ferizajt të jetë më suksesshme edhe për vetë faktin se Ferizaja është në vështirësitë më të mëdha nga gjitha qendrat regjionale të Republikës Kosovës për shkak se shumë numër i vogël i pacientëve mund të jenë pjesë e trajtimit në objektet spitalore për faktin se ato kanë hapësira shumë të pakta, prandaj ne do të bëjmë një riorganizim të përbashkët mes të spitalit regjional të Ferizajt dhe të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, përderisa nuk realizohet edhe kërkesa që tashmë kemi thënë për funksionalizimin e institutit kombëtar këtu në Ferizaj, por që realisht ky rifunksionalizim është që të jemi të gatshëm dhe ndonjë fluks të mundshëm. Kufizimi i lëvizjes dhe rritja e kontrollit përbëjnë dy masa që pritet të zbatohen nga policia dhe inspektorati komunal. Kryetari Aliu ka thënë se këto dy segmente janë sprovuar edhe më parë dhe kanë kapacitetin e zbatimin e këtij vendimi të qeverisë. Tashmë jemi të sprovuar me vendime të tilla edhe nga e kaluara ku edhe institucionet komunale, qoftë këto që janë të aspekt administrativ, por edhe ato të sigurisë, kanë treguar, kanë dëshmuar se kanë kapacitetet e nevojshme që të ballafaqohen me situatat e tilla. Sigurisht se kërkon një angazhim të shtuar, një angazhim shtesë, në një të veçantë ajo për shkak se kemi tashmë kufizim të lirisë së lëvizjes, unë po besoj se vetëm ndalesat që janë bërë të tjera në raport me lëvizjen e njerëzve do të ishin të mjaftueshme, por ja që kemi tashmë këtë vendim të qeverisë dhe sigurisht se është çështje që e diskutuam edhe me drejtorin e policisë edhe me zëvendës komandantin e policisë në Ferizaj, e poshtu dhe me inspektorët që ne, për të sa nuk vjen një vendim tjetër nga Qeveria e Republikës Kosovës, ne do të respektojmë këtë vendim. Ne në ora 11 sot
kemi një takim me kryeministrin zotin Abdullahoti ku çështje diskutimi pikërisht do të jenë këto masa, edhe eventualisht masat e rjen sepse vërtet jemi me një situatë të rëndë, jo vetëm Kosova, madje është edhe i gjithë Ballkani, sa i përket rasteve të reja, por secili që thot populli e çon hallin e vet dhe ne po e çojmë hallin tonë që vërtet jemi me një gjendje të rëndë si Kosovën në këtë rast të siferizë me një numër shumë të madh të rasteve të paraqitura. Por fatkeqësisht, nga ajo që ne kemi parë ditëve të fundit, nga ajo mos përmbajtje dhe mos respektim i masave, ne do kemi pasaj rezultatet pas 10 dite dhe sigurisht se rezultatet nuk do t'jenë më të mirë. Kryetari Aliu pret një bashkëpunim të madh me qeverinë në zbatimin e masave të ndërmarra, sidomos me Ministrinë e Shëndetësisë. Ne kemi një koordinim të mirë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe unë edhe sot do të komunikoj me Ministrinë e Shëndetësisë, zotin Armand Zemaj, se çfarë mund të na ndihmoj pikërisht për çështjet që diskutuam më herë se përket çështjeve të hapësirave në mënyrë që ne ta menaxhojmë mirë situatën, por në përgjithësi komunikimi dhe bashkëpunimi qoftë me Ministrinë, qoftë me Institutin, qoftë me gjitha dikasterët e tjera në funksion të mbrojtjes edhe luftës ndaj COVID-19 ka qenë komunikim i mirë dhe do të vazhdoj të jetë i tillë sepse nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë arsye që ky komunikim të mos jetë i mirë kur të gjithë jemi unikë në një përballje e cila do duhet ta kishte unitetin. Gjatë ditës është vërejtë numër më i madh i njerëzve që mbajnë maskë dhe i respektojnë masat. Kjo pas apeleve dhe informacioneve për përhapjen e kësaj sëmundje me një ritëm më të shpejtë.